Fjalë populli i thjeshtë nuk do me ditë gjë fare, është te gota rakisë, te puna, te prrallat, këto janë vetëm qenë që lefin nëpër media, nëpër portale. Një avokat se ma kujtovi ky, do mbronte një nga këta kriminelët, i tha, studiova dosjen mirë, tha, ne njeshi, tha, po ja shpjegon me pika. Ja u fusim, tha, se kemi ku kapemi. Edhe ne dyshi ja u fusim, tha, se kam gjetur një nen, ne treshi e aj, tha. Ne katra, tha, prap ja u fusim, se, se ne pesa e ja, dhe i po rinde kështu, he, tha. Për avokata më bën përshtypje, tha. Pse kur ja fusim, ja fusim të dy, tha, kur e a vetëm mund. Për këto lloj temash. Xhepa, po ju ishit kaq të korruptuar të estradë e Tiranës? Jo, çfarë të Çfarë tenderash vizit ty? Çfarë ato? Tenderat e buzëqeshje. Jo, që po të mirë i laps nga ata të syve, Kur vite inspektori i partisë për pa premierën, për shembull, se aty ka pas korrupsion. Oh. E bënin për vete. Jo, kur ishim student, kishim një orë në një orë në javë apo dy orë grimin? 2 orë në javë. 2 orë. Atje mundoheshim, merrim një laps nga ata të syve, se ishim shumë të rrallë këto. Ja u jepim kuzhinierëve që ta hanin pa lekë. Një laps rimeli. A një muaj. Nuk isha atëherë kështu. Ora grimit. Ora grimit. Elvi, ta kthe.